Slovenia mbështet kërkesën dhe dëshirën e natyrshme të shqiptarëve për të lëvizur në Europë lirish pa viza. Këtë ka konfirmuar presidenti Slovenis Danilo Turk në takimin me presidentin e Shqipërisë Bamir Topi në Pallatin e Brigadave. Është momenti kur të gjithë vendet partnere duhet të kenë një mbështetje dhe një konsensus të gjerë që çdo qytetar i Shqipërisë, sado i thjeshtë jetë, të ketë të drejtën legjitime që të lëvizë lirë. Ne kemi të drejtë legjitime ta kërkojmë. Slovenia is also supporting the Albania's natural wish to enjoy visa liberalization with regard. Gjithashtu Slovenia mbështet dhe aspiratën e natyrshme të Shqipërisë për liberalizimin e vizave me BE-n. Ne besojmë se kjo është një shprehje natyrale e dëshirës së qytetarëve shqiptar për të lëvizur lirisht në Evropë. Gjithashtu ne besojmë se kjo është dhe një element përbërës i rrugës Shqipërisë drejt integrimit saj në Bashkimin Evropian. I pyetur për heshtjen lidhur me dekretimin e ligjit për dosjet, presidenti Bamir Topi gjatë konferencës për shtypu shpreh. Mendimet dhe vendimet e maturuara natyrisht nuk japin shanse pendese. Ka qenë një vendim i qartë i ekspozuar në të drejtën kushtetuese që ka presidenti i Republikës. Një pikë e rëndësishme e bisedës mes dy presidentëve ka qenë intensifikimi i marrëdhënieve ekonomike mes dy vendeve, duke shtuar investimet e bizneseve slovene në Shqipëri. Presidenti sloven shoqërohet në vizitën e tij nga një grup prej 30 përfaqësuesish biznesesh kyç në Sloveni. Kryetari i shtetit Topi e ka njohur homologun e tij me reformat e kryera në vend, atë në drejtësi, reformën zgjedhore si dhe arritjet e shënuara në të gjitha fushat. Homologu sloven ka premtuar mbështetje për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian.